për shëndetje miqë, mirë së takuam në të mësim të ri, si që e shini dhe nga slajdi prezentues, tema e sot me ka të bëjmë me platformën Microsoft Teams. Ky mësim duhet një mësim relativisht i gjatë, pa të trajtojë në mënyrë të plot pikërisht këtë platformë. Atëherë, le të vazhdojmë pa humbur kohë. Çfarë është platforma Microsoft Teams? Microsoft Teams është një aplikacion bashkëpunimi i krijuar për punë. Për një punë hibride, në mënyrë që ju dhe ekipi juaj të qëndroni të informuar, të organizuar dhe të lidhur. Mund të themi se është një nga platformat më moderne që ka zhvilluar kompania Microsoft së fundmi dhe që po përdoret gjerësisht, sidomos për sa i përket ekipeve të formuara në grupet e biznesit, kompanitë e biznesit. Apo dhe në arsim, pra në shkollë, përsa i përket edukimit, në fushën edukimit, është një platformë mjaft e hasur, sidomos në universitete. Mund të themi që koncepti kryesor i Teams është ky, të gjitha në një vend. Pyetje, me të drejtë mund të shtrohet pyetja, po pse duhet të përdorur kjo platformë kur sot ekzistojnë dhe mjaft platforma të tjera? Dhe përgjigja është kjo. Çdo kompani IT duke nisur i pari nga Apple-i dhe duke vazhduar me të tjerët, të gjithë punën e tyre mundon që të organizojnë në një vend. Parimi kryesor që udhëheq të gjitha kompanitë IT sot është pikërisht kjo, mund që të gjitha në një vend. Pra, do të thënë, kjo platformë do të luajë rolin e një platforme interaktive dhe të kryer së punëve të gjitha në një vend dhe në mënyrë të shpejtë. Pra, shumë gjëra të bëjnë njëkohësisht. Atëherë, Çfarë mund të realizoni me Microsoft Teams? Dhe ne kemi ndarë pikërisht realizimet që mund të arrijë nëpërmjet kësaj platforme, sipas këtyre ikonave, sipas këtyre kategorive. Atëherë, chat. Mund të dërgoni mesazh dikujt ose një grupi për të folur për punën, projektet ose thjesht dhe për argëtim. E para funksioni. Pra, ne mund të realizojmë me Teams pikërisht këtë gjë. E dyta, ka të bëjë pikërisht me ekipet. Pra, ne mund të krijojmë një ekip, një skuadër dhe kanale për të mbledhur njerëz të bashku dhe për të punuar në hapësira të fokusuara me biseda dhe skedar. Kalendari lidhur me njerëz para, gjatë dhe pas një takimi, kështu që përgatitja dhe ndjekja janë të lehta për të gjetur. Ky kalendar i Teams sinkronizohet me llogarinë Microsoft tuaj, pra me Outlook-un tuaj. Po, kalojmë. Aplikacionet. Ne mund të gjejmë mjaft aplikacione, të cilat sa vinë dhe shtohen, pa fund për të kryer detyrat tona në një grup të caktuar, në funksion të një grupi të caktuar, në funksion të një skuadre të caktuar, në funksion të një projekti të caktuar. Pra, gjeni aplikacione të njohura dhe eksploroni të reja për të thjeshtuar, personalizuar dhe menaxhuar mënyrën se si punoni. Tip. Çfarë janë ato tip? Njihuni me të gjitha mesazhet tuaja të palexuara me këtë sintaks, pra et dhe përmendjet, përgjigjet dhe të tjera në kategorinë aktiviteti. Këto do t'i shohim më mirë praktikisht, por një për një ne po i përmendim. Përsëri një tip, një mënyrë veprimi në Microsoft Teams, përdorim kutinë e kërkimit për të gjetur dhe filtruar artikujt ose njerëz caktuar për të ndërmarrë veprimet të shpejta dhe për të nisur aplikacionet. Një tip tjetër, një mënyrë veprimi tjetër në Microsoft Teams është shkarkoni në formate të ndryshme. Çfarë mund të shkarkojmë? Mund të shkarkojmë skedar të përpunuar dhe të përpunuar direkt në këtë platformë dhe mund t'i shkarkojmë direkt që këtu. Këto skedar mund t'jenë përpunuar në aplikacione të ndryshme dhe ne mund t'i shkarkojmë në formatin për shembull .document, .docx, në formatin .powerpoint, .pptx, në formatin .pdf, e kështu me radhë. Kjo është përsa i përket
Një veprim tjetër që mund të bëjmë ne me në Microsoft Teams, pra çfarë mund të realizojmë me Teams, ne në krahun e majt kemi përmendur disa kategori për sa i përket chatit, ekipeve që mund krijojmë, skuadrave, pra Teams një fë ndryshësh, është që është dhe thelbi dhe zemra e këtij programi, kalendari, aplikacionet, ndërsa si mënyra veprimi, në krahun e djathtë ne shohim që kemi disa mënyra veprimi tip që themi në Microsoft Teams që na lejojnë neve mjaft mirë, mjaft punën, siç janë për shembull njihemi me të gjitha mesazhet tuaja të palexuara, përdorim kutinë e kërkimit për gjetur dhe filtruar artikuj ose njerëz të caktuar, shkarkojmë në formate të ndryshme, si gjithashtu dhe kjo është akoma dhe që e bën në këtë platformë më user friendly, më miqësore me përdorusin dhe mjaft argëtuese dhe mjaft eficiente, është pikërisht video komunikimi online, e cila mund të përdoret për mësime direkt online apo dhe video konferenca. Pra, këto janë disa çështje kryesore të cilat ne mund të realizojmë Microsoft Teams dhe të gjitha këto që përmenda do t'i shohim pikërisht praktikisht në platformën Teams. Pyetja e parë që mund bën ju është ku ta gjej, si ta përftoj pikërisht këtë platformë. Atëherë, pikërisht për të përftuar këtë platformë, do të veprojmë. Do të veprojmë në këtë mënyrë. Gjën e parë që do bëjmë, ne do shkojmë në një shfletues ose browser, si një pëndryshe, që mund të jetë për shumë Google, mund të jetë Mozilla Firefox, Edge, ju rekomandoj pikërisht Edge, për faktin e thjesht, sepse Microsoft Edge, shky shfletues, është shfletues i Microsoftis, i kompanisë e ka prodhuar dhe ka zhvilluar këtë platformë, dhe do të kemi mjaft avantazhe dhe mjaft lehtësira në përdorimin e Microsoft Edge. Atëherë kemi kaluar në një pamje të Microsoft Edge në këtë shfletues, në këtu pikërisht tek opsioni me 9 pika, që zakonisht kanë të gjithë shfletuesit. Ne këtu kemi ato që quhen apps, pra aplikacionet që ofrojnë pikërisht nga kompanitë përkatëse, në rastin tonë nga kompania Microsoft. Atëherë në pamjen e parë të shfletusit në Edge do të kemi pikërisht të pamje, shkojmë pikërisht te ky buton App Launcher, shkoj pikërisht te App Launcher dhe këtu ne kemi pikërisht aplikacionet kryesore të zhvilluar nga kompania Microsoft. Mos harrojmë që këto janë online, janë free, pa pagesë. Mund të ofrojnë edhe gjëra shtesë me pagesë, por këtu baza është pa pagesë. Pra, kemi pikërisht Outlook-un, OneDrive-in, që janë pikërisht OneDrive-ish Cloud-i, që na ofron pikërisht kompania Microsoft, magazina e madhe ku ne ruajmë skedarët tanë të përpunuar, fotot e kështu me radhë. Outlook është pikërisht emaili. Nëpërmjet Outlook-ut, neve hapim llogarinë në Microsoft. Word, Excel, PowerPoint janë pikërisht aplikacione të paketës Microsoft Office 365, të cilat ofrojnë këto free, pa pagesë. Janë free, online, pa pagesë, To-Do, aplikacion i Microsoft, për zhvillim kryesisht projekteve, OneNote, ka të bëjë kryesisht me shënimet, libër shënimesh elektronik që na ofron pikërisht kompania Microsofti dhe kalendari Microsoft. A kemi ne aplikacione tjera? Sigurisht, All Apps, ne mund të shohim të gjitha llojet e aplikacioneve. Atëherë, një mënyrë është duke klikuar këto te Outlook, pra Outlook dhe ne do të krijojmë një llogari në Microsoft. Një mënyrë tjetër është pikërisht duke shkuar, pra duke klikuar tek teams.microsoft.com, mjafton të shkruajmë teams.microsoft.com teams.microsoft.com. Pra, shkruajmë pikërisht këtë sintaks, japim enter nga tastiera, atëherë ku ne nuk jemi loguar në një llogari tonë në Microsoft, neve do na ofrojnë dy opsione. Pra, do na ofrojnë opsioni Get the Windows App, Use the Web App Instead. Pra, në këtë mënyrë, ne mund të përdorim këtë Microsoft Teams duke shkarkuar si një aplikacion në pajisjen tonë, për shemb në desktopin tonë, në Windowsin tonë, ose mund të përdorim atë direkt në web
pra në si një faqe interneti, pra direkt në një në browserin ton. Cili është dallimi ndërmjet këtyre dyve? Nuk ka ndonjë dallim madh ndërmjet aplikacionet që shkarkojnë dhe aplikacionet që përdorin direkt në shfletues. Dallimi vetëm është sepse kur neve shkarkojmë se një aplikacion kemi akses në llogarin ton vetëm nëpërmjet aplikacionit, në një pajisje të vetme, ndërsa në shfletues ne mund të logohemi, mund të kemi akses kudo në çfarëdo lloj pajisje, mjafton të fusim kredencialet tona të llogarisë në Microsoft. Ju rekomandohet gjithnjëherë që të shkarkohet Microsoft Teams si aplikacion, në mënyrë që të kemi përfitime, më të mëdha, kemi dhe domethënë përdorim të platformës në mënyrë më të thjeshtë dhe më eficiente. Pra, rekomandohet Get the Windows App. Është e qartë që duhet të them, para se unë përdor pikërisht Microsoft Teams, rekomandohet që ne të krijojmë një llogari në Microsoft. Atë e për krijuar një llogari në Microsoft, gjatë parë, unë po e mbyll këtë gjë. Atëherë, kam hapur një tab të ri në itch, dhe këtu, në search për shembull, mund të shkruajmë Microsoft account. Microsoft account. Search ose enter. Search ose enter. Dhe në këtë mënyrë, ne do logohemi në një link të caktuar. Të klikojmë në një link. Me një link të saktuar për krijimin e kësaj e llogarisë në Microsoft. Po ta bëm re, këtu kemi disa opsione, për shembull ecim më poshtë, Microsoft Account Signing or Create Your Account Today, pra ne mund të veprojmë dhe që këtu, apo jo, Microsoft Account në Outlook, edhe që këtu mund të shkojmë Microsoft Account në Outlook, pra kemi disa opsione, për të krijuar llogarinë në Microsoft, për shembull, unë përshkoj pikërisht kjo, Microsoft Account Outlook, ose Microsoft Account Sign In or Create Your Account Today. Atëherë, shkoj pikërisht te ky link. Është hapur pikërisht faqja e Microsoft Account, atëherë, kjo është bile një mënyrë më normale, për mendimin tim është një mënyrë më normale, ne kemi shumë opsione, për shembull këtu kemi sign in për të loguar në llogarinë që ke krijuar më përpara. Këtu mund të shtojmë një country, sign in e njëta gjë. Dhe këtu create a Microsoft account. Pra one account for all things Microsoft. Një llogari thot për të gjitha gjërat në Microsoft, one account, one place to manage it all. Welcome to your account dashboard. Pra po klikojmë të opcionin create a Microsoft account. Ne pikërisht do dalim në një dritare tjetër që ka të bëjë me opsionet e krijimit të llogarisë, do thotë unë krijoj një llogari në Outlook. Atë e kam dhënë në të dritare, create account, krijoj një llogari. Nëse ke një llogari, do shkruash llogarinë tënde këtu, pra një adresë në Outlook. Ose get a new email address. Shkoj pikërisht opsionin get a new email address, atë e vendos një adresë të re, new email @outlook.com. Adresa që krijohet, që krijon që ti mund të kryosh në Outlook.com, në mënyrë automatike është edhe adresa e logarisë tënde në Microsoft. Pra, ne logaria në Outlook, pra e-maili në Outlook që neve e kryojmë, është pasaporta që na jep mundësi neve për të shfrytzuar të gjitha benefitet dhe aplikacionet e kompanisë Microsoft. Atëherë, është e qartë, mënyra se si kryojt një e-mail është fare e thjeshtë, ne nuk do ndalemi në këtë sot, por ka dy rrugë, ose do krijoj një llogari të re dhe të shfrytëzoj Microsoft Teams, dhe rruga tjetër është duke përdorur llogarinë time aktuale që kam të krijuar më parë. Atëherë unë do logohem pikërisht në llogarinë time të krijuar më parë për t'treguar se si mund t'i qasemi Microsoft Teams nga një llogari e hapur më përpara, pasi jemi loguar në të. Atëherë jam loguar pikërisht në llogarinë time në Outlook. Shkoj pikërisht te ky opsion, në opsionin App Launcher, ta lanço aplikacionet, dhe këtu kemi pikërisht aplikacionet kryesore, pra Outlook, që është veti me lyn, OneDrive, magazina jon, e skedarve,
të ndryshëm në Microsoft. Teams, po ta vinë re, Teams, edhe që këtu mund të logojmë direkt në përmjet adresës ime në Microsoft Teams, në web. Dhe gjithkohësisht mund të shkarkoj atë si një aplikacion në desktop. Aplikacionet e paketës Office, Word, Excel, PowerPoint për punim direkt online, free, papages, OneNote, Libër Shënimës, To-Do, Family Safety, Kalendar, te All Apps ne kemi dhe mjaft aplikacione tjera, po shkoj pikërisht te All Apps ne kemi mjaft aplikacione tjera, të cilat janë përfitimet, pra benefitet që na ofron pikërisht kompania Microsoft. Rekomandohet gjithnjë që ju rekomandoj, pra, që në pajisje tuaj, në laptop për shembull, në celular apo në kompjuter desktop, të treja këto aplikacione do të jenë të domosdoshme për të shkarkuar, sepse këto janë të integruar brenda një pakete, pra ato kanë lidhje me njëra tjetrën, Outlook, OneDrive dhe Microsoft Teams. Gjithashtu rekomandohet që të shkarkohet për shembull në një pajisje mobile, celular apo në laptop të shkarkohet dhe gjithashtu në mobile, më falni, në mobile mund të shkarkohet mjaft mirë paketa Office 365 ose Microsoft Office në mënyrë që të ke mundësi të përpunoj informacion direkt në pajisjen time. Besoj, kam qenë i qartë, pra tre kushte, rekomandohet në mënyrë të jashtëzakonshme pikërisht shkarkimi këtyre aplikacioneve në pajisjet tuaja, Outlooku, OneDrive dhe Microsoft Teams. Këto, sidomos OneDrive dhe Teams, sepse në përmjet tyre, këto janë të integruara me njëra tjetrën dhe si rrjedhoj, ne do të kemi më të thjeshtë punën me përpunim informacioni, përpunim skedarësh, shpërndarje të tyre, duke i patur si aplikacione në pajisjet tona. Besoj se kam qenë i qartë. Atëherë, kjo ishte për sa i përket mënyrës si mund ta përftonim Microsoft Teams. Tani ne do shohim punën konkretisht me të. Ne kemi shkarkuar, po të shohim këtu e kemi shkarkuar Microsoft Teams si një aplikacion në desktop. Thashë që në fillim që rekomandoj pikërisht këtë gjë. Rekomandoj që të përdor pikërisht kjo gjë. Ta shkarkojmë si një aplikacion, puna jon do jetë më e thjeshtë dhe do kemi më shumë përfitime. Atëherë, kjo është pamje e përgjithshme e Microsoft Teams aplikacionit organizimit të punës që unë kam bërë nën llogarin time. Shohim që në krahun e majt kemi listën e ikonave. Këto janë shumë të rëndësishme, dhe më thëmë përsej përket se tila nga këto është një nën kategori, kryen një grup detyrash caktuar, një funksion, një funksion caktuar, por ne kemi activity, aktivitetet që kemi bërë në platformën tonë, chat, pra me kë kemi komunikuar, historikun e chatimeve, me kë kemi komunikuar, kemi bërë biseda. Teams, kjo është ikona e cila është zemra dhe themi e bërthama e kësaj platforme, e këti aplikacioni. Meetings, ka të bëj pikërisht me takimet që neve kemi, dhe me bisedat online që kemi bërë, pra me video call dhe audio call, me video call. Calls, telefonata që kemi kryer me persona ndryshëm, antar të grupeve të caktuara, si dhe files, files ka të bëj pikërisht me skedarët që janë ndarë në këtë platformë. Për shembull, të shkojtë files, ne mund të kemi skedar pikërisht në të punuara në aplikacionet online direkt. Pra, të gjitha pretendohet të bëhen këtu në këtë platformë. Pra këtu kemi për shembull një skedar në Visio Drawing dhe të tjerat janë pikërisht skedar në PowerPoint, që janë ndarë pikërisht këtu. Skedarët neve mund t'i shkarkojmë ose mund t'i ruajmë pikërisht në mund t'i shkarkojmë ose gjithashtu ne kemi këtu tre cloude, cloud storage përsa i përket rezervimit tyre në OneDrive, Dropbox dhe Google Drive. Atëherë, shkojmë dhe njerë në Teams, shkojmë në Teams, po të vëmre, pra duhet seksuar që kemi të bëjmë me një aplikacion të shkarkuar në kompjuterin tim. Dhe, si që dim, platforma Microsoft Teams punon full option, më thjesht dhe më mirë kur ajo është instaluar në një pajisje, qoftë kompjuter desktop, qoftë laptop, qoftë një iPad apo pajisje mobile, celular.
Në krau në majtë kemi të gjithë, kemi të organizuar të gjitha skuadrat, grupet, që kemi kryuar më parë dhe që kemi punuar me to. Puna e parë që do bëjmë është si të kryojmë një skuadrë të re, pra një grup të ri, një grup bashkëpunimi, pra një klasë, themi, atëherë. Në krau në fund fare, kemi dy opsione. Opsioni i parë është invite people, pra fto njerëzit në grup. Opsioni dytë është join or create a team. Atë klikojmë të kjo opsion, join or create a team. Me njerë, talim në opsionin create team. Klikojmë të opsioni create team. Pra, kryo grup, kryo skuadrë. Ne do kryojmë një grup, një skuadrë pro fillimisht, për të parë se si kryojmë dhe se si mund të menagjojmë, administrojmë një grup, një skuadrë. Do zgjedhim, kemi dy opsione. Opsioni par from scratch, nga fillimi, dhe opsioni dytë from group or team. Gjithashtu, më poshtë, po në ngarkohen ato që quhen modelet e gatshme, grupesh, skuadrash, cilat ne mund të shfrytëzojmë për punë të caktuara. Pra, ne janë ngarkuar pikërisht këto templete, si që janë për shembull Manage Project, Manage an Event, Onboard Employees, e tjerë, pra mund të kryojmë një skuadrë për menagjim projektesh, një grup për menagjim eventesh, ngjarjesh, një grup për klientët. Ne po zgjedhim pikërisht opcionin From Scratch, will help you create a basic team, pra ju ndihmon juve për të krijuar një skuadrë bazë, klikojmë të kjo opcion. Me njerë, do të nga shfaqen tre opcionet tjera, what kind of team will this be? Pra, qëfar tipi skuadre do të jetë? Do të jetë një grup privat, kur antarët apo pjesëmarrësit e këtij grupi kanë nevojë, do më thënë, duhet të kenë konfirmim nga administratori i grupit. Pra, people need permissions to join, kemi këta opcion, e dyta kemi të bëjmë një grup publik, dhe treta me një org-wide, everyone in your organization automatically joins, pra se cili nga antarët organizatës automatikisht më të gëzoj këtë skuadër të grup, atër për gjithë opcionin public. Public, publik, pra. Këtu më vendosim emrin e grupit dhe disa detaje. Emri grupit dhe të vendoset një emrë grupe prov, sepse ne e kemi thjesht për qëllime mësimore dhe jo praktike. Ku na jepën njoftime, për shembull, some quick details about your public team, pra disa detaje të shpejta rreth skuadrës tande publike. Team name, vendosim emrin e skuadrës, mund të them për shembull skuadër, po shkruajmë e skuadër prov. Po vendos një emër, po vendos dhe një vi poshtë, skuadër, prov. Nërsa përsa i përket përshkrimit, kjo është skuadër prov. Mund të bëja një përshkrim të shkurtër rreth këtij grupi, rreth kësaj skuadre. Pra, kam vendosur emrin e skuadrës, kam vendosur dhe përshkrimin e shkurtër të saj. Kjo është një skuadër prof për arsye mësimore, japim create. Klikojmë të butoni ose pulla create. Skuadra, grupi është duke u krijuar, creating the team. Presim disa sekonda dhe kjo në varësi të internetit dhe procesorit të sistemit operimit. Pra, nice work, do më thënë, është kryuar një punë e mirë, shumë e mirë, e shkëlqyer. Atëherë, në dritarën që do na hapet të shtojmë pikërisht antarët e këtij grupi, pjesëmarrësit e këtij grupi, ndër antarët që mund të shtoj, si mund të shtoj këta antarëta, mund të shtoj duke shkruajtur emrin, apo duke shkruajtur adresën e emailit të tyre. Ne mund të shtojmë disa antarë që këtu direkt ose mund të pranojmë të hapë dhe mund të shtojmë ata më vonë.
Për shembull, unë pushtoj disa antar, pushtoj një adrestimin në Gmail që kam adresë kryesisht për arsye mësimore, duke e presupozuar veten sikur jam mik i këtij grupi, atëherë altini infotech et gmail.com. Altini infotech e gmail.com është një adresë e cila më shërben për arsye mësimore. Po, do mund të ashtoj këtë adresë, pra mund të ashtoj si një mik, po ashtoj si një mik. Por gjithashtu, mund të ashtoj përveç duke ditur adresat e emailit të personave ndryshëm që duan të bëjnë pjesë ose antar të këtij grupi, mund të ashtoj disa prej tyre, për shembull, disa që edhe i kam. Disa janë të regjistruar në grupe tjera. Shtova një antar tjetër. Në momentin që shkruaj adresën e plot, menjëherë mund të dalin dy opsionet e caktuara. Një antar mund të ashtoj si një antar apo si një të ftuar. Si një të ftuar, si një të ftuar, ja ku kemi, shto i selën në rastin tonë, si një antar, as a member, ose shto i selën me këtë adresë si një mikesh. Atëherë po e shtoj pikërisht si një antare. Kështu mund të shtoj antar të tjerë sa të dua unë në varësi të pjesëmarrësve që duhet të kem në grupin tim, në këtë skuadër. E mira është, si që kam thënë përpara, që këto të jenë me adresa Outlook-u, pra sepse në mënyrë automatike ke një llogari në Microsoft. Pra kam shkruar edhe një adresë tjetër. Pra në këtë rast kam kryesisht tre antarë që janë antarë të një grupi dhe një është si një i ftuar. Atëherë japim Add, i shtoj pikërisht të gjithë këta antarë me butonin Add. Presim pak. Shohim që këta kemi tre antarë dhe një të ftuar. Si i ftuar është pikërisht adresa ime në llogarinë në Gmail. Është e qartë, këtu duke shkruar adresat e tjera, tek start type in a name or group, shkruaj tipin e, domethënë, shkruaj emrin apo grupin, ne mund të shtojmë antar të tjerë për këtë grupin ton. Japim me close dhe në këtë rast ne themi se kemi krijuar në mënyrë të suksesshme pikërisht grupin me emrin skuadra, skuadër prov, e cila të përdoret për qëllime mësimore. Shkojmë më poshtë. Atëherë, po ta vëmë re më poshtë, ja ku e kemi, kemi grupin me emrin skuadër prov, ku çdo grup, çdo skuadër ka një kanal të caktuar default, të paracaktuar me emrin general. Atëherë, për të organizuar më mirë informacionin sipas temave të caktuara, për të organizuar informacionin sipas çështjeve të caktuara dhe ta kategorizojmë ata në mënyrë më racionale, pra më të thjeshtë, pikërisht për një të njëjtën skuadër ne mund të përdorim kanale të ndryshme. Kanale të ndryshme organizimit të informacionit dhe të komunikimit njëkohësisht. Shohim që pikërisht grupi ynë në skuadër prov ka kanalin default të paracaktuar general dhe vetë ky kanal, pra ja ku është grupi ynë, po të vëmë mouse-in këtu, këtu na jepet pikërisht skuadër prov, ka gjithsej 5 antarë, është një grup publik, pra një skuadër publike, këtu jepet një përshkrim më i shkurtër. Në fund kemi tre butona të tjerë. Duhet të themi që Microsoft Teams na jep shumë mundësi manipulimi në disa mënyra. Pra këtu kemi për shembull settings, këtu kemi për antarët, go to members, go to rregullimet settings, go dhe tek apps, aplikacionet. Atëherë grupi ynë skuadra jon ka kanalin default pra caktuar, e cili gjithnjë do të ketë tre nën kategori: post, files dhe wiki. Si dhe shenja plus. Në krahun e djathtë kemi meet, apo jo, tako, organizon një takim, një bisedë, këtu kemi information,
pra një informacion, po klikojte kjo IA, na jepet në mënyrë të shkurtuar informacione rreth kanali, numri I antarëve dhe këtu mund të shohim të gjithë antarët të listuar. Ndërsa te butoni me tre pika, po të klikojmë te butoni me tre pika, ne kemi gjithashtu disa opsione, siç janë për shembull channel notification, njoftimet për këtë kanal, pin mund ta lë këtë kanal si një të piketuar diku në krye, manage channel, get link to channel, si dhe connectors. Se çfarë janë këto, do t'i themi, atëherë, por mënyra më e mirë për të vepruar pikërisht është duke shkuar në tek skuadra, duke shkruar tek emri I grupit, në rastin tonë ja ku jemi të lokalizuar tek grupi me emrin skuadër prov, tek butoni me tre pika në të djathtë, çdo buton me tre pika hap një menu, këtu kemi një menu me komanda. Në këto komanda përfshihen komanda të tilla, siç janë për shembull hide, fshehe, pra mos e bëj të dukshme, manage team, menaxho, rregullo pikërisht skuadrën, shtojmë një kanal, add channel, shtojmë një antar, add member, leave the team, lër grupin, skuadrën, edito. Mund të editojmë për ndryshuar emrin apo për shkrimin e grupit, get link to the team, jep linkun për këtë skuadrë, në qofë se unë dua që personat të ndryshëm, që mund të jenë të shumë, të bëhen në mënyrë automatike pjesë e këtij grupi, mund të dërgoj linkun e tyre. Ja, për shembull, po të shkoj te kjo get link to team. Ne vetë na dali pikërisht linku dhe këtë link me copy paste mund t'ja dërgoj, ja ku na del get a link to the team, merr linkun e këtij grupi, mund ta kopjoj dhe mund t'ja dërgoj, mund t'ja jap me mënyra të ndryshme, me email apo me mund t'ja jap me rrjetet të ndryshme sociale personave të caktuar për të bërë pjesë antar të këtij grupi. Gjithashtu, sa që ku ne krijojmë një skuadër, ne vetëm dalin apo dhe një kanal, do kemi tre opsione. Ja ku na jepet njoftimi mirëseardhjes, welcome to the team, mirë se erdhët në grup. Here are some things to get joined, tu ka disa gjëra që ju mund t'i gëzoni ato, dhe tre opsione janë gjithnjë të dukshme për çdo kanal apo grup të ri, siç janë për shembull add more people, shto antar të tjerë, create more channels, krijo më shumë kanale, open the faq. Edhe kjo është një opsion shumë interesant, i cili nuk do të trajtohet në këtë mësim për arsye sepse ka specifikat e veta, por në qoftë se unë shkoj të open the faq, unë në mënyrë automatike mund të marr ndihmë, mund të bashkëbisedoj, mund të marr ndihmë për të rejat e kësaj platforme Microsoft Teams, mund të marr ndihmë për tutoriale, mësime dhe tips, truke për manipulimin në Microsoft Teams, gjithashtu mund të komunikoj dhe bashkëbisedoj. Open the faq shumë interesante, ja ku kemi dhe pikë pyetjen që na tregon shenjën e ndihmës që mund të marrim neve për përdorimin e platformës Microsoft Teams. Atëherë shohim dhe një tek skuadë prov, po ta vëmë re, skuadë prov general, ne këtu kemi emrin e grupit dhe këtu kemi vetëm një kanal default para caktuar. Te butoni me tre pika mund të rregulloj, shkoj pikërisht këtu buton. Gjaja e parë që duhet bëj një përdorues administrator I një grupi, një skuadre është pikërisht që ai të shkoj në opsionin e rregullimit, dhe do zgjedhim pikërisht opsionin Manage Teams. Klikoj te Manage Teams. Atëherë ndan në dritaren e rregullimit. Në këtë dritare rregullimi ne kemi këto opsione, Members, për sa I përket antarëve, pra kemi një administrator, një pronar, Owners, dhe I cili vetëm administratori ka të drejta, të plota. Një opsion shumë interesant janë pikërisht target apo etiketat, edhe do merremi pak pikërisht tani me to. Gjithashtu kemi edhe katër antarës. Pra members and guests, pra miq dhe antar. Po të shkoj këtu, hap këtë menu, ne vetë tek members na jepet pikërisht kush është administratori dhe na jepet numri I antarëve. Në rastin tonë ne kemi 3 antar dhe një mik I ftuar themi ne në këtë skuadër, që janë vetë unë me një llogari tjetër në Gmail. Atëherë shkoj pikërisht tek channels, të kanalet që kemi pikërisht të dedikuara për këtë grup. Në kanalet të dedikuara për këtë grup,
shohim që për grupin ton, skuadrën prov, ne kemi pikërisht vetëm një kanal, default, i paracaktuar për të, tipi është publik, dhe po klikojt e butoni me tre pika, si që thash dhe pak më përpara që për çdo kanal të dedikuar të një grupe për çdo skuadrë, ne kemi pikërisht butonin me tre pika dhe ku mund të kryejmë veprime të ndryshme, si që janë për shembull channel notification, njoftimet për të kanal, pin, piketimi, mund të qojmë në krye, menaxhimi i kanalit, dhe marrja e linkut për këtë kanal, që mund t'ja shpërndaj të tjerëve për të bërë pjesë e këtij kanali që është pjesë e grupit. Kanalet në fund në vetvete janë nën grupe, pra ato bën një organizim më të mirë të informacionit në grupin e madh. Settings është pikërisht opsioni më i që do na duhet më shumë në këtë rastin ton, te settings. Neve këtu kemi disa opsione, si që janë për shembull team pictures, mjaft e rëndësishme, ne mund ndryshojmë ikonën. Pra, ne mund ndryshojmë për këtë grup ikonën, mund të ndryshojmë gjithashtu dhe apo logon e kësaj e këtij grupi. Shkojmë pikërisht tek kjo e kësaj skuadre në rast, shkojmë te team pictures. Kemë njoftimin add a team pictures, change picture. Atë e klikoj pikërisht tek kjo change picture. Shkoj të opcioni upload picture. Do navigoj pikërisht në kompjuterin tim se ku mund të kem rezervuar ikona apo foto ikona cilat i kam shkarkuar më parë. Atëherë kërkoj pikërisht në kompjuterin tim. Shkoj pikërisht tek documents në lokacion në kompjuterin tim, klikoj pikërisht te ikona foto ikona. Te ikona, foto ikona mund të kërkoj për ikona të ndryshme, për shembull shkoj te ikona të reja, shkoj te ikona, mirë, dhe kontrolloj për një ikonë të kompjuterit tim, po nuk e kam këtu atë që dëshiroj. Shkoj tek ikona të reja. Atëherë, po zgjedh pikërisht këtë ikon me laps, me pen, klikoj të kjo pena, japim open, dhe ikon është duke ngarkuar pikërisht në si një ikon identifikuar si një kanali brenda, si një ikon identifikuar si grupit tim, i skuadrës ime, po është e qartë, japim save, dhe në këtë mënyrë nuk kam ndryshuar logon apo ikonën e këti grupi. Është e qartë e mbyllim me close. Pra, në të rastin tonë ndryshojmë logon e grupit. Gjetë mund ta bëja edhe këtu, po klikoj te kjo. Është e njëjta gjë. Po klikoj direkt te logoja, ja ku kemi këtu editim, është e njëjta gjë. Member permissions është një opsion akoma dhe më i shumë i dur, domethënë për administrimin e grupit. Në rastin tonë të member permission, unë mund t'i lë të drejta antarëve të grupit, ose mund t'i kufizoj atyre, në rastin tonë po ja heq disa të drejta, cilat nuk duhet i kenë, që i kufizoj pra, se mi këto të drejta, dhe po lë vetëm, dy të fundit, po le vetëm në dy të drejtat e fundit, dhe më thënë give members the options to delete their message, pra jepi të drejtën antarëve për të fshirë mesajet e tyre, give members the option to edit their message, pra jepi të drejtën antarëve për të edituar në mesajet e tyre, këtë po e mbyll, pra është e qartë këtu,
Te guest permissions, gjithashtu, mund t'jap të drejta të ftuarve, për sa këto të drejta të ftuarve, kemi të tjera si add mentions, apo fun stuff, tags, gjithashtu, te taget, kjo është një opcion, kjo është një opcion mjaft interesant, ju mund të zgjitin se çfarë cilët antar kanë të drejtë për të menaxhuar taget, do ta shohim pak më vonë. Shkojmë pikërisht te analytics. Shkojmë tek analytics. Në analytics neve na jepet një analizë grafike e aktivitetit të këtij grupi. Pra ne këtu kemi një përmbledhje, një grup, një skuadër prej 5 përdorusish. Kemi 3 aplikacione defaulto paracaktuara. Gjithashtu kemi nga këta përdorues roli tyre dhe më thënë kemi 4 dhe më thënë 4 përdorues ku njërë 4 përdorues janë pronar themi, dhe antar si dhe një iftuar pra gjithsej 5 përse përket aktivitetit të përdoruesve akoma ne kemi no data available akoma të dhana për të mund që për të përdorur no inactive channels, nuk ka asnjë kanal inactive dhe një asnjë takim, no data e vileve përsa i përket takimeve, meetings që të shohim pak më vonë sepse kanali sa po u krijua. Është e qartë? Pra, unë mund t'i dërgoj një mesazh në mënyrë të njëkohshme, njëkohësisht anëtarve që janë pjesë e nën grupit me etiketën GRA. Është e qarta që do të them, atëherë shkruaj një mesaj përshëndetjes, përshëndetje, përshkruaj pak në mënyrë të shpejt, pra përshëndetje, mirë su bët antar të grupit GRA të ekipit Squadr Prof. Dhe këtu mund të vendosja gjithashtu, në këte kemi disa opcione përsa i përketi mesajit, kemi opcione të formatimi tekstit, klikoj pikërisht e kjo, kur formatoj mesajin, me tekstet të ndryshme, për shëmu e selektoj pikërish pjesën që duat të tekstit, japë shkrimit bold, mund të japë një ngjyrë caktuar tekstit, për shëmu mund të japë një ngjyrë caktuar, për shëmu për japë një ngjyrë green, jeshile, ose teal, për shëmu për japë një ngjyrë teal, apo blu, e kështu radhë varet nga preferenca e përdorusit, dakord, për jatë një ngjyrë jeshile, me qenëse kemi një urim, këtu mund të ndryshojmë masinë e shkrimit, për shembull kemi tre opsione small, medium, large, e bëj shkrimin large. Është e qartë, por në fund mund të shtoja gjithashtu, mund të bashkangjis një skedar caktuar, apo mund të bashkangjis një foto caktuar, këtu mund të shtoj një emoji caktuar, për shembull shtoj një emoji të caktuar, ku emojit janë të shumëta të kategorive ndryshme, dhe më thënë që parësqyrojnë në një farë është e qartë që është emoji, një farë ndjenje, një farë përshtypje caktuar të momentit aktual, në rrasin tonë, po mund të dërgoja një emoji, për shumë, mund të dërgoja një emoji për shëndetës pikërish antarve të këti grupi të tilë, për dërgoj këta emoji të tilë. Shumë interesante janë pikërisht këto tre opsione, janë GIF, janë opsioni sticker dhe opsioni phrase. Të treja këto opsione janë mjaft interesante përsa i përket larmishmërisë së dërgimit të një mesazhi të caktuar. Tani për tani u vendos këtë gjë, pasi jap send, me njerë mesajji ynë do të rezervohet në një historik caktuar, që është historiku i komunikimit të administratorit në rrasin tim, pra, jam unë administratori dhe një grupit të caktuar në rrasin që janë antarët e një ekipit të caktuar. Kjo është pikërish një mesaj, por për të njëtin mesaj, neve këtu mund të kemi përsëri opsionet të tjera, përse gjë mesaj mund të shoqërohet me pra gjë mesaj mund të shoqërohet pikërisht me përsëri me këto emoji, pra edhe ku mesaj është dërguar, ne mund të japim gjithashtu, mund të pasqyrojmë pikërisht përshtypjen tonë për të mesaj të caktuar.
Te butoni me tre pika kemi më shumë opsione të caktuar për të njëjtin mesazh. Klikoj pikërisht këtë buton me tre pika për të njëjtin mesazh. Dhe këtu mund të kemi këto opsione, reply, mund t'i përgjigjem pikërisht mesazhi, editoj, mund ta fshi, mund ta vendos në krye, pin, them, mund ta piketoj, pra në krye fare. Mund ta ruaj si një mesazh, edhe këtë save this message mund ta ruaj. Mund ta markoj si një të paledzuar, mund ta përkthej translate, dhe kjo është një opcion jashtëzakonisht i rëndësishëm, se mund ta përkthejmë në një gjuhë tjetër të caktuar. Pra, është e qartë, për të njëjtin mesazh ne kemi shumë veprime njëkohësisht. Por, ne duhet të kemi të qartë edhe për të njëjtin grup, ne mund të kryejmë ato që quhen në video call dhe audio call, që do t'i shohim pak më vonë. Por, një opcion mjaft interesant është pikërisht opcioni GIF apo stickers. Po shkoj te stickers. Mund t'i dërgoja antarve të njëjtit grup, mund t'i dërgoja një stickers, një bashkangjitje, themi ne, që shpreh diçka të caktuar. Mund të shpreh diçka, një mesazh të caktuar në mënyrë ikone, pra në formë karton animate apo animacioni komik, e kështu me radhë, ku si pas kategorive të caktuara ne kemi pikërisht këto që quhen stickers. Pra, për shembull, un po them approved, vije fjala approved, po të shkoja këtu. Tek approved mund të shkruaja diçka. Për shembull, mund të thoshja ju jeni aprovuar si anëtare të grupit. Si antare, nuk po e them grupit, po të gërë 2A. Të gërë A, më falë. Të gërë, vi poshtë A. Ju jeni aprovuar si antare të gërë A. Është e qartë. Japim done. Ne përshkruajmë pa A, për arsye shpejtësie. Ju jeni aprovuar si antare të gërë A. Japim send. Dhe gjithashtu këtu kemi historikun e mesazheve dhe atyre që kemi fshirë më përpara. Është e qartë, por një tjetër shumë interesante, gjithashtu dhe phrase, edhe frazat janë formën e një kartele dhurat, po të shkoj pikërisht te phrase, klikoj këtu. Pra, po të klikoj pikërisht te phrase, pra këtu ke u bë updetimi historikut, po të shkoj pikërisht te phrase, dhe njerë neve do të dalim një dritare, ku ne në formën e një mesazhi të personalizuar, si pas i kategorie të caktuar të tipit të informacione që do të përcjell, mund të dërgoj personave ndryshëm, duke i përzjedhur ata, për shembull, këtu mund thoshja, këtu kemi një kartel, për shembull, awesome, do të thënë e këndshëm, një kartel kurajoje, një kartel optimizmi, një kartel falenderimi, për shumë, po shkoj për të kjo kartela e falenderimit, thank you, mund të shkruaj diçka opcionale, e të faleminderit, që bëtë pjesë e grupit, ose shkurt faleminderit, kjo për arsye kohë faleminderit, që bëtë pjesë e grupit, type name, kujtë person dhe do të adërgoj këtë mesaj, për shumë, mund të thoshja këtu, mund të shkruaj si është emrin e personet që është pjesë e grupit, të dalim në automatike antari me adresën përkatëse dhe zgjedh pikërisht këtë, jap preview, si do të duket, këtu na jepet pikërisht emri i dërguesit, këtu emri i marrësit, kartela me mesazhin shpjegues dhe shpjegimi në shqip. Atëherë jap pikërisht send, pasi kam bërë këtë gjë, send, dhe në këtë mënyrë un kam dërguar, kam përcjell një mesazh tek një antar i caktuar i grupit në një mënyrë katele dhurat, pra sipas tipit të informacionit që dua të përcjell. Besoj se me fjalë kam qenë sakt për shpjegimin e kësaj gjëje, po gjithashtu te si në një mesazh mund të dërgoj edhe skedar të caktuar, mund të dërgoj një përpunim të ndërtuar me një program të caktuar, për shembull Math Preview, ja ku kemi aplikacione të ndryshme. Por, për arsye kohe, aplikacionet po ja lënë në dëshirë të përdorimit të vetë përdoruesve, pasi pse ato duan kohë për të shpjeguar dhe për të punuar me to.
Qëllimi i këtij tutoriali, pra i këtij mësimi, nuk është që të shpjegoj aplikacionet e të cilat janë pafund, dhe çdo aplikacion ka një detyrë të aktuar, por qëllimi është që të shpjegoj mënyrën se si funksionon Teams. Ne në mënyrë automatike kaluam nga kategoria Teams tek chat, dhe chatet janë gjithashtu një kategori mjaft e përdorur në këtë platformë, një ku komunikimi është shumë dimensional, është me tekst, është me audio, me video, meeting, gjithashtu komunikimi është multimedial. Pra, është njëkohësisht një komunikim multimedial, me tekst, me audio dhe me video, qofse ne duam të bëjmë këtë gjë. Te chat neve shumë bukur mund të filtronim mesazhet që kemi dërguar personave ndryshëm, bisedat që kemi bërë me ta, duke shkruar, duke referuar sipas emrave të tyre, për shembull kjo gjëra realizohet pikërisht te filter ose CTRL plus shift plus F, klikoj pikërisht kjo filter dhe këtu unë mund të filtroj për mesazhe të ndryshme që kam me persona të caktuar, qoftë nuk i gjej në listë. Pra unë mund t'i kem në listë, por për shkurtim, për të parë bisedën, mjafton të shkruaj një emër. Mjafton të shkruaj një emër. Dhe këtu do të ndalin pikërisht emrat që nisin me shkronjat e parë që shkruajtura pikërisht këtu. Atëherë, nëse do të shkoj tek ky emër, do të më dalë historia e bisedës, chatimit që kam bërë pikërisht me filan antar të këtij grupi. Pra, këtu kemi chat për filan antar, kemi files, organizimin dhe dy dhe akoma më shumë dhe dy opsione më shumë. Është e qartë? Pra, në këtë mënyrë unë mund të bëj filtrimin tek chat, mund të bëj filtrimin sipas bisedave që kam bërë me antar të ndryshëm. Një opsion tjetër, kthehemi përsëri në Teams, kthehemi përsëri në Teams dhe do shohim pikërisht ato që quhen kanalet. Si mund të krijoj kanalet dhe pse na duan ato? Atëherë, siç e shpjeguam pak më përpara tek Teams, ne thamë që çdo skuadër ka një kanal të paracaktuar me emrin general. Përse shërbejnë në kanalet e shpjeguam dhe pak më përpara. Çdo kanal neve na shërben për ta bërë punën në një ekip caktuar më racionale. Pra, në një kanal ne mund të organizojmë një informacion të tipit caktuar, një kanal mund të ketë një qëllim caktuar dhe një kanal mund të ketë antar të caktuar. Me të njëjtin kanal, në një kanal të caktuar, ku kam grupuar antar dhe informacion të një tipi të caktuar, unë mund të kryj një komunikim të caktuar dhe mund të lë dhe afate. Atëherë, shkoj për shembull dhe njëherë te grupi im, shkoj pikërisht te grupi im, me emrin skuadër prov, në këtë grup ne kemi vetëm një kanal default, por ne mund të krijojmë një kanal tjetër, klikoj pikërisht te skuadër prov, shkoj të opcioni add channel, këtu të butoni me tre pika, ose një mënyrë tjetër, që është akoma dhe më shkurtër, është pikërisht opcioni create more channels. Pra me këto dy mënyra, atë e klikoj pikërisht te kjo create more channels, këtu kemi tre kutiza kryesore, channel name, vendos emrin e kanalit, description, i cili është opcional për shkrimi për kanalin, privacy, pra në rasin tonë ne mund të zgjedhim opcione për privacin, kush mund të ketë akses në këtë kanal, jemi të qartë, dhe kemi dhe i kutiz i thashtu, automatically show the channels in everyone's channels list. Pra në mënyrë automatike shfaqet këtë kanal për çdo person që është antar i listës së kanalit. Atëherë e plotësojmë në mënyrë të shpejtë pikërisht këtë gjë. Pra janë vendosur emri i kanalit, projekte shkollore V Squadr Prov, përshkrimi kanalit dedikuar për punë dhe projekte shkollore, përsa i përket privatësisë, se cili mund të ketë akses në këtë kanal, dhe është opcioni standard, por ne mund të lëmë këtë dhe private, pra specific Teams Mates have access. U për lë opcionin e parë, pra se cili nga antarët e listës mund të ketë
akses pikërisht në kanalin, anëtarët e listës së grupit ose ekipit Squadr Pro, dhe kam zgjedhur opsionin automatically show this channels in this channel in everyone's channel list. Pra, mund të shfaq këtë kanal për të cilin antar të listës, pasi kam realizuar të këtu në fillim mund të vendosja një ikon për këtë kanal. Kjo gjë realizohet pikërisht me opsionin domethënë duke shtypur butonin start kur kemi kompjuter ose një pajisje me sistem operim Windows, start dhe pik ose start dot themi ne, atëherë start dhe dot. Me start dot un arrita shfaq disa ikona, zgjedh një ikon caktuar për sa i përket tipit kanal, nëse kanë bënë projekte shkollore, mund të zgjedh ja këtë ikonën e shkollës, zgjedh pikërisht të shkollën ose të çantën mund të zgjidhja. Zgjedh pikërisht të opsion. Dy, pra projekte shkollore, Squadr Pro. Squadr Pro, e bëra kështu. Ndryshova dhe emrin pak. Pra, Squadr Pro, përshkrimi, privatësia dhe zgjedhja automatike e kësaj kutizës, japim add. Pasi kam përshkruar të gjithë kanalin siç dua, shtoj një kanal të ri për vetë ekipin tim, pra sa po krijuar me emrin Squadr Pro. Presim dhe sa të krijohet ky kanal, pra adding the channel, kanali është duke u shtuar, themi, ose kanali është duke u krijuar. Atëherë shohim që për këtë kanal u krijua kanali i ri. Ky kanal është kanal i ekipit Squadr Pro, ja ku kemi ikonën e parë, ikonën e dytë, në qoftë se shkojmë me mouse mbi këtë kanal na dalin të dhënat e tij, dhe këtu gjithashtu kemi këto opsione bisede, pra këto aplikacione, pra polli, këto tre aplikacione in dhe kahot, të treja këto janë opsione për aplikacione bashkëpunimi brenda këtij kanali. Unë mund të shtoj tabe të reja dhe opsioni New Conversation na shërben për të nisur një bisedë të re, një chat. Për shembull, po të klikoj të opsionin New Conversation, unë do të kaloj pikërisht në opsionin e chatimit që u shpjegua pak më përpara. Ne mund të mendojmë, mund të shkruajmë një mesazh dhe me opsionin Add to Mention Someone ne mund t'i dërgojmë në mënyrë personalizuar një mesazh dikujt. Në krahun e majt ne mund të shfaqim ose jo informacionin për të kanal. Ashtu siç e shpjeguam dhe pak më përpara, te butoni me tre pika, neve këtu mund të bëjmë veprime të ndryshme për kanalin, për një kanal caktuar. Kjo do të thotë që për të njëjtin ekip, siç ishte ekipi Squadr Pro, unë këtu mund të organizoj kanale të ndryshme sipas një tipi të caktuar. Në rastin tonë, unë kam dy kanale, General, që është default e parcaktuar, dhe projekte shkollore, Squadr Pro, që është një kanal i dedikuar vetëm për projekte shkollore. Si që thamë dhe pak më përpara, tre kategori, themi ne, për cilin kanal ka tre kategori, ose tre ikon, tre menu, tre kategori, default parcaktuara që janë post, postimet, files, skedarët që mu të ngarkoj dhe edhe wiki. Shkoj pikërisht të opcionit të postimet kemi folur, se si mund dhe pronim, të menuja files, shkoj pikërisht të files, që janë të përcaktuara për se cilin kanal, të files, unë këtu mund të shkëmbej skedarë, por veçantia në Microsoft Teams është pikërisht sepse nëpërmjet files un mund të krijoj skedar direkt që këtu nëpërmjet aplikacioneve free të Microsoft Office 365, pra ose aplikacionet e tjera që mund t'i shtoj, dhe gjithashtu ajo që është më e rëndësishme, puna bëhet në të njëjtin vend. Pra un mund të shkarkoj, ngarkoj dhe mund të krijoj direkt që këtu. Atëherë drag files here, të drag files here, neve këtu mund rrëshqasim skedar, pra mund të marim skedar nga kompjuterim dhe ti zhvendos që këtu, apo jo, pra mund ti mar
skedat nga kompjuteri im, por në mënyrë automatike ne venashtojnë edhe këto, nashtojnë pikërisht edhe këto opsione, si që janë opsioni new, upload, synchronization, copy link dhe download. Atë e përçkojt opsioni new, nuk është e nevojshme që unë të përdor një program jashtë platformës për të krijuar një projekt caktuar apo një skedar caktuar. Unë veproja direkt që këtu. Këtu kam opsionet për krijuar një dosje të re, folder. Pastaj kemi aplikacione free që na ofron Office, siç janë Word, Document, Excel, Workbook, PowerPoint Presentation, OneNote Notebook, Forms for Excel dhe Visual Drawing. Secila nga këto kryen një detyrë caktuar, për shembull PowerPoint më bëj projekte prezantimi shumë të bukura, Excel Workbook na shërben si një platformë interaktive për sa i përket statistikave dhe regjistrimit të anëtarëve të caktuar, punëve që mund të bëjnë dhe projekteve që mund të bëjnë ata. Word Document gjithashtu një program i cili na shërben për të krijuar dokumenta të caktuar etj etj. Po krijoj një dosje të re, një folder. Atëherë te dosja e re, te new folder, unë mund të shkruaj pikërisht emrin e dosjes, për shembull un them punë në projekte 1, mund të shkruaja këtu projekte personale 1. Mund të vendosja emrin e dosjes, projekte personale, japim create, ajo që duhet të themë se gjithçka rezervohet në mënyrë automatike kur jap create, dosja është e krijuar dhe është regjistruar direkt në cloudin personal. Pra, përsa i përket aksesit, unë aksesoj direkt online, patur nevoj për ta marë, për ta zhvendosur, apo për ta kopjuar nga diku tjetër, nga një lokacion në një lokacion tjetër. Unë jam online. Atë e shkoj pikërisht tek projekte personale, shkoj pikërisht opcionin new, ose mund të ngarkoja një punë, një projekt të bërë më përpar, të upload, pra upload, mund të ngarkoj skedar, mund ngarkoj dhe dosje. Dhe ose me kap dhe zhvendos drag and drop mund ta çoja direkt u të drag files here. Kemi një dosje bosh, kjo dosje bosh është direkt e rezervuar në cloudin tim personal online. Shkoj te new, mund të shkoja te Word document. Ajo që është risia sepse unë që këtu krijoj projektin apo dokumentin, për shembull unë them këtu dokument 1 prov, vendos emrin e këtij dokumenti, i tipit .docx, ky është dokumenti, japim create. Në momentin që jap create bëhet, meqense Teams është interaktiv, bëhet lidhje më njëshme e aplikacionit me logarin time në Microsoft, pra unë përdor Word in free online dhe kjo gjë është një risi shumë e madhe që ka bërë Microsofti, sepse përsa i përket përpunimeve të kryesore në dokumenta, apo në Excel, spreadsheet, apo në PowerPoint, për bërë prezentime dinjitore, kjo gjë na jepet në mënyrë mjaft të thjesht free, online. Mjafton të kesh një llogari në Microsoft. Pra, është duke u hapur Word online, në llogarinë time Microsoft. Atëherë është hapur pikërisht dokumentin një prov.docx, është i krijuar dhe i hapur njëkohësisht ai. Microsoft ka bërë evolucion dhe këtu përsa i përket përpunimit, tu kemi pikërisht setin sërgullimet, diktimin nëpërmjet audios direkt me fjalë, si dhe helpi e kemi këtu poshtë. Ne mund të shkruanim diçka, për shembull ne mund të thoshim përshëndetje, po shkruajmë me vogla. E jemi sikur po punojmë në Word, po jemi në Word online me disa ndryshime të vogla që ka. Pra, përshëndetje. Dhe këtu ne themi një skedar prov. Ky është një skedar prov, mund të bëhet një formatim shkrimi. Pra, duhet mos harrojmë që jemi dhe online dhe përsa i përket shpejtësisë së punës në këtë platformë, kjo varet edhe nga shpejtësia e internetit dhe shpejtësia e procesorit. Pra, bëjmë një përpunim fare minimal, e bëjmë të përpunimin.
është e qartë, ne mund të përpunonim direkt që këtu, pra ne kaluam në mënyrë direkte nga Microsoft Teams në Word document. Pra, sepse gjithçka është rezervuar në cloudin për katë, si të shpjeguam në fillim të mësimit, pasi kanë bërë të gjë, unë për këtë skedar mund të kryej veprime të ndryshme, siç janë për shemb mund ta shkarkoja, mund të bëj formatime të ndryshme, ose qoftë do ta mbyll, kjo është ruetur në mënyrë automatike. Është e qartë, ja ku kemi këtu. Pra, përsa i përket opsioneve që mund të veproja, mund të hapja një dokument të ri, mund të ruaja atë te CVS, mund të ruaja si një Word dokument në kompjuterin tim apo në një lokacion tjetër, apo në një format tjetër. Ose në qoftë do ta mbyll, kjo do t'jetë ruetur automatikisht. Ky skedar do t'jetë ruetur në mënyrë automatike në cloudin përkatës, gjë që do të na shfaqet pikërisht tek files edhe në Teams. Pra, kjo është ideja e interaktivitetit që mund të luaj platforma Microsoft Teams, atë që thamë që në fillim që të gjitha në një vend, nuk kanë nevojë të sorollatish sa ndej këte, ku gjithçka mund të kryhet brenda të njëjtës platform, pra ne mund të bëjmë përpunim, komunikim dhe mund të bëjmë gjithashtu dhe shpëndarje, pra në të njëjtën platform. Dhe shohim gjithashtu që këtu, pasi kemi mbyllur, në Squadr Prof, te kanali projekte shkollore Squadr Prof, me këtë ikon, ne kemi, jemi pikërisht e kategoria Files, ku kemi krijuar një dokument, pra një skedar të një, brenda një dosje të caktuar. Është e qartë? Pra, ne jemi pikërisht e projekte shkollore Squadr Prof, kemi pikërisht dosjen me emrin projekte personale, po të këshkojt të kjo, projekte personale krijuara 14 minuta më parë, ne kemi të krijuar pikërisht dokumentin ton me emrin dokument.prov.x, pra skedajnë e parë .x. Gjithçka është interaktive brenda të njëjtës gjë. Çdo antar i një kanali të caktuar mund të ngarkoj pikërisht skedarat e vet në të njëjtin kanal, si pas tipit kanalit. Në qësë kur kemi të bëjmë me projekte shkollore, ata do ngarkojnë, apo do kryojnë projekte shkollore në këtë kanal. Opcioni tret, si që thamë, për të njëtin kanal, ne mund të marim linkun dhe t'ja shpërndajmë personave të tjerë, në mënyrë që ata të kenë akses pikërisht në këtë kanal. Pra, copy link, get a link that others can use to access the selected items. Pra, po të shkoj këtu, të copy link, unë e marr linkun dhe mund t'ja dërgoj personave të tjerë të cilët duan që të kenë qasje dhe duhet të kenë qasje pikërisht në këtë kanal të caktuar. Është e qartë ajo që do të shpresoj siç veprojmë për një kanal, ashtu më vepronim për skuadrën, pra logjika e punës është kudo një lloj. Atëherë, po ta vëmë re linku për projekte personale, i kopjuar, mund të jap copy dhe në fakt kështë linku për dosjen. Në fakt, linku për dosjen. E cili, gjdo person mund të shofi pikërisht të dosje, i jap copy dhe në këtë mënyrë mund të dërgoj gjdo personin në që të ketë akses në të. Për gjdo dosje, për gjdo pun, për gjdo skedar, etjer, për çdo kanal, ne mund të kemi linkun përkatës për t'ja referuar personave të tjerë në mënyrë që ata të kenë akses në ta. Është e qartë, ajo që duhet të shpreh tjetër është pikërisht wiki. Wiki, çfarë është një wiki? Wiki është pikërisht një regjistër shënimesh elektronike që na shërben neve për të bërë menaxhimin më të mirë të kanalit ton, domethënë të projekteve të kanalit ton. Për shembull, këtu neve na jepet pikërisht emri i faqes. Në seksionin Entitled Section neve mund të shkruajmë diçka, një shënim caktuar, një njoftim caktuar etj. Dhe këtu kemi përmbajtjen. Për shembull, tek page name mund të thoshja këtu njoftim i rëndësishëm ose informacion i rëndësishëm, po shkruaj këtu informacion i rëndësishëm.
informacion një rëndësishëm, dhe në title section mund të shkruaj pikërisht titullin, për shembull mund të shkruaj një titull platforma IT. IT. Altini Infotech, platforma IT. Dhe me vi mund të thosha kështu mësim mbi algoritmik dhe programim. Algoritmika, po e bëj shkurt algoritmika. Dhe te content, your content goes here, përmbajtja do të shkoj këtu, ne mund të shkruajmë përmbajtjen për këtë kanal. Pra, në këtë neve kemi pikërisht këtë njoftim, cili do ishe njoftimi? Njoftimi do ishe platforma AIT algoritmika, përmbajtja klikoni në linkun www.altininfotech.com, kategorin, algoritmika dhe programimi. Por të njëti njoftim të butoni me tre pika, po të klikoj të butoni me tre pika, mund të marrë përsëri linkun, copy link, mund të në qofë se kam shumë informacion, njoftim, themi në faqe, të krijuara për të njëtin kanal, ne mund të kalojmë të mësipu më poshë, kështë më radha, po dhe mund të afshi, pra, si që thash, për të gjë ne mund të marrim linkun, dhe ajo që është më interesante, është pikërisht kjo që ne mund të nisim një bisedë për të njëjtin njoftim. Pra, këtë mund ta shpërndaj në një chat, mund ta bëj objekt bisede. Shkoj pikërisht te kjo show section, conversation, pra shfaqës opsionin e bisedës dhe mund të këtë njoftim, pra këtë informacion të rëndësishëm, mund ta bëja interaktiv në bisedë me persona të ndryshëm, se si mund të veproja, është pikërisht ku kemi conversation, këtu te biseda mund të nisë një njoftim, për shembull mund të thoshja këtu, për shembull pra dhe njëherë këtu te start new conversation mund të nisë një bisedë, për shembull ju lutem shihni njoftimin, mund të dërgoja një mesazh, ju lutem shihni njoftimin dhe me et mention mund t'i referosha dikujt në veçanti. Mund t'i referosha dikujt në veçanti ose të gjithëve, por shumë mund t'i referosha dikujt në veçanti. Zgjedhim pikërisht gentën, po zgjedh. Pra, un këtu kam jam interaktiv tek wiki, un organizoj informacione të rëndësishme, pra me faqe të ndryshme, dhe mund të shpërndaj atë personave të ndryshëm apo një grupit të caktuar. Jap send, dhe në këtë mënyrë, unë jam mjaft interaktiv dhe shumë dimensional një kohësish, përsa i përket punës që organizoj në këtë platformë. Është e qartë, a i ke duhet të shprej? Pra, në këtë mënyrë, ja ku kemi dhe bisedën e bërë dhe njoftimin tek kategoria wiki e kanalit projekte shkollore skuadër. A mund të shtoj unë aplikacione tjera? Sigurisht, tek opcioni etap, mund të shtoj dhe aplikacione të tjera. Etap, mund të shtoj dhe aplikacione të tjera. Si që thamë pak më përpara, ne mund të menaxhojmë app-set tona, pra mund të menaxhojmë aplikacionet tona, duke fshirë apo duke shtuar të tjerë. Atëherë, këtu kemi, si që thamë pak po para, unë mund të shtoja, për shembull, dhe YouTube, apo website, whiteboard, të rras e bardh, e këshu me radhë, mund të shtoja mjaft aplikacione që të ishin interaktive me kanalin tim, për shembull, mund të shkoja të kjo YouTube. Shkoj të YouTube, dhe për të njëjtin kanal, që është pjesë e ekipit të Squadr Prov, unë arrit të shtoj një aplikacion tjetër, që do jetë interaktiv, pra YouTube-in, platformë edukimi dhe multimediale, pra media, njëkohësisht, Education Training and Tutorial Image and Video Galleries, shtoj pikërisht me këtë ed. Na i jepet një informacion para prak për YouTube-in, gjithë e dim se çfarë është YouTube-i, dhe në këtë mënyrë unë shtova dhe një aplikacion brenda 3
kategorive që kishën në për kanalin projekte shkollore skuadrë. Është e qartë, presim dhe pak. Bëj një postim në këtë kanal, kërkoj për një kanal për shëmbulltin InfoTech, zgjedh mësimin gjuhët e programimit, programin Languages, pasi kam zgjedhur këtë, japim Save. Në këtë mënyrë, unë kam shtuar një postim nga YouTube në kanalin tim, projekte shkollore Skuadër Prov. Si që shojmë, përveç postimeve, files, wiki, kemi dhe gjuhët e programimit që është pikërisht një mësim në YouTube, e cila është interaktive brenda kanalit projekte shkollore Skuadër Prov. Është e qartë, nëse dua ta fshi, në mund të fshim te tab options, shkoj pikërisht te tab options. Te tab options kam disa opsione si pop out tab, expand tab, reload tab, e kështu me radhë, copy link to tab, rename, above this tab, dhe mund ta fshi me remove. Për shembull, mund ta fshi përsëri me remove në mënyrë që mos të rëndoj këtë kanal për arsye sepse thjesht një kanal prov kemi. Remove. Atëherë ne krijuam një grupë dhe një kanal të dedikuar prov, siç ishte për shembull Skuadë Prov dhe kanali preferuar projekte shkollore prov, por kanalet që shohim në të majtë, janë kanalet praktike që përdoren realisht. Për shembull, unë jam pozicionuar te kanali i default, i paracaktuar i ekipit klasa TIC 12 grup 1 2021 2022, dhe të general shohim që te kanali default general për këtë ekip, për këtë grup, kemi shtuar disa kategori, disa apps që themi ne, si që janë për shembull post, files dhe wiki, janë default, paracaktuara për këtë kanal. Ndërsa libraria dokumenteve whiteboard, dras e bardh, apo klasa TIC 12, një grupi një tjere tjere, këto janë shtuar pikërisht nga ana ime. Atëherë, pushnime që themi ne, atëherë, ne mund të menaxhojmë to si që thamë edhe më përpara, po shohim këtu që klasa është e kompletuar, po të shkoj pikërisht tek, siç e tham pak më parë, te opsioni information, pra te opsioni information i show channel info, pra te opsioni show channel info, këtu të ndali pikërisht një përshkrimi dhe antarët e kësaj klase. Në mënyrë të shkurtër. Pra shohim që këtu kemi një përshkrim të shkurtër rreth këtij kanali dhe kësaj klase, klasë tiku të thelluar për menaxhimin dhe shpërndarjen e projekteve viti shkollor 2021-2022. 11 antar, pak a shumë kjo klasa është e kompletuar, 11 antar janë 10 antar, dhe bashkë me administratorin që jam unë, në këtë rast ne kemi një klasë të kompletuar. Opsioni më interesant që është pikërisht këtu dhe që bën këtë platformë akoma dhe më të bukur, më interaktive dhe më efektive, është pikërisht opsioni Meet. Për shembull, unë mund të organizoj për të gjithë klasën ose për të gjithë grupin një takim, një video call. Në rastin ton, klikoj pikërisht tek Meet. Presim pak. Atëherë është duke ngarkuar pikërisht kamera. Për konfigurimin e kamerës me platformën. E lë kamerën inaktive për arsye privatësie dhe në krahun e gjatë ne shohim që mund të konfigurojmë parametrat e kamerës, që janë për shembull e kam lënë këtë takim, pra këtë video call me audion e kompjuterit, computer audio, është zgjedhur kjo opsion, kam lënë këtë volum për audion, për mikrofonin pra, dhe për audion kam lënë këtë volum, por mund të zgjidhet edhe opsione të tjera, këtu kam opsionin phone audio, po mund të lija opsionin room audio, pra audio në vëmës, e kështu me radhë. Ose mund mos përdorja fare audio, si që është don't use audio.
Në momentin që unë jap join now, atë e klikoj pikërisht join now, në mënyrë automatike unë do bëj një video call, mund të ftoj me video call të gjithë anëtarët e grupit apo ekipit. Apo dhe anëtarë të veçantë të ti. Pra thirrja telefonata është duke u bërë, pra jam duke u lidhur, presim dhe pak, atë e dalë pikërish në këto opcion, atë e mund të shtoj për shumë participants, shtoj pikërish të kjo, add participants, klikoj pikërish të kjo opcion, dhe shojmë që në kraun e djathë në kemi pikërish antartë, antar të këti grupi tëftuar më para, mund të shtoj antar të tjerë, që mund të jenë pjesë e këti ekipa për grupi, duke shkruajtur emrin përkatës të ti, të një antari, për shembull, mund të shkruaj emrin e një antari, Angela, për shembull. Kam shtuar emrin e këtij antari, i bëj ftesë për t'ju gëzuar një bisede, request to join. Por, opsioni më interesant, këtu është pikërisht janë opsionet që kanë bëjnë me reagimet, se që janë për shumë chat, mund të bëjnë një chat me një person të caktuar, mund të bëjnë një reagim, reactions, apo dhe opsionet tjera, se që janë për shumë tek more, të butoni me tre pika more, ne mund të shtojmë, ne mund të kryjmë veprimet të tjera. Në këtë rast unë jam duke lidhur me Angelën, pra duke i bërë thirrje asaj, ajo është aktive. Por mund t'i çoja edhe një reagim. Pra, një reagim të tillë si më poshtë. Për shembull, mund t'ja bëj me dorë. Një risi e Microsoft Teams. Mjaft e mirë kjo. Duke klikuar, duke i bërë një reagim. Është qartë, besoj, atëherë, tek live, mund të lë bisedën. Klikoj pikërisht e live. Atëherë telefonata ka mbaruar, pasi një telefonat provë ishte, në momentin që do hapi telefonata ne mund të ishim mjaft interaktiv në bisedë. Këtu kemi dhe historikun e bisedën, ku na bëhet pyetja, hau një pyetje tillë, sa me cilësi ishte thirrja juaj, how was the call quality, atëherë unë për vendos 5 yje se me të vërtet cilësi dhe cilësia në Microsoft Teams, përsa i përket kontaktimin dhe video call, apo me audio call, është mjaft cilësore. Mund të themi një risi e vërtet kjo, dhe një revolucion i vërtet që ka bërë kompania Microsoft përsa i përket cilësisë në video call apo dhe audio call. Kemi gjithashtu dhe opcionin reply, ku ne mund t'i përgjigjemi pikërisht kësaj bisede, t'i kthej përgjigjen. Por, në qoftë se do të rikontaktoja përsëri me të njëjtin person, unë mund të komunikoj me chat, përsëri një risi shumë e madhe kjo përsa i përket Microsoft Teams. Microsoft Teams është interaktiv përsa i përket komunikimit me video, audio, apo dhe me tekst, apo me reagime. Për shembull, mund të thoshja këtu, mund të bëja një përshëndetje, pra mund të shkruaja këtu një mesazh, cilën mund të formatoja si që kemi shpjeguar, përshëndetje Angela, mund të jepja një emoji, e tjerë.
mund të shtoja dhe një emoji këtu për më shumë interaktivitet them me personin që komunikoj, i cili njëhet me temin pjesëmarrës në këtë bisedë apo participants. Atë i dërgoj një emoji duke me shenjë duash për shembull, po klikoj te kjo. Klikoj te ky emoji. Dhe ja pikërish opcionin send. Mos harrojmë që jemi me video call dhe unë këtu bëj biset interaktive, pra dërgoj dhe një mesazh. Atëherë, dalë nga kjo bisedë, besoj se u tregua dhe synimi, përveç se video call dhe audio call, unë të realizoj dhe, kontakt tjetër, pra kontakt tjetër me anë të tekstit apo simboleve tjera. E lë bisedën, të live lë bisedën, ose më sakt mbyll bisedën, e mbaroj atë, share, gjithashtu është një opcion mjaft interesant, ku mund të ndaj ekranin tim me personat e tjerë. Atëherë pasi mbyll bisedën, shohim që na jepet dhe historiku, na jepet pikërisht përshëndetja që kam bërë dhe historiku me kam bërë një takim me video call pikërisht me personin në fjalë. Kuptohet, ky është një takim prov, jo real, për të treguar se si funksionon video call në këtë program. Duhesh e shpjeguar pak më mirë edhe mënyra se si mund të ndani me ekranin tonë me të tjerët, por për arsye kohë, për lë shikuesve ta shohin më mirë këtë gjë në mënyrë individuale. Një opsion tjetër është pikërisht opsioni meetings. Meetings, kategoria meetings, shkojnë pikërisht te meetings. Në momentin që klikoj të meetings, mua më shfaqen pikërisht dy opsione, pra schedule your next meeting, lër një orar për një takim të ardhshëm, meet now, bëj takimin tani, ose lër një orar. E një të gjë, e kemi edhe dy butona që kemi pjathtas sipër djathtas, pra meet now dhe schedule meeting. Atë e shpjegojmë pak në mënyrë të shpejtë schedule meeting, mund të lër një orar, një takim, me për pjesëtar të ndryshëm të një grupi apo anëtar të ndryshëm të një grupi apo ekipi. Klikoj pikërisht te schedule meeting. Klikoj te schedule meeting. Atëherë hapi pikërisht dritarja schedule a meeting, lër një orar, një takim, këtu mund të vendos titullin e takimit. Siç është për shembull IT, Teams Meeting, mund thoshja këtu, Teams Meeting, struktura ciklike, mund thoshja struktura ciklike, kjo do jetë tema e takimit, e IT, Teams Meeting, pra një takim, ose mund të li, ashtu si qishe, Teams Meeting, takimi grupit, i ekipit, këtu kemi pikërisht më përcaktoj datën se kur mund të li këtë takim, shumë datën 4. Pra, do të na hapet një dritare me emërtimin Schedule a Meeting, ku këtu na jepe titulli i këti takimi. Këtu na jepe një orar për takim, schedule a meeting, pra na hapë një dritare me mërtimin schedule a meeting, lër një orar, një takim, titulli, IT Teams Meeting, këtu mund të lër datën, për shembull, këtu në fillim të rëgohet muaj, pasaj të rëgohet data, mund të lër datën, për shembull, datën në datën 10, për shembull, mund të lë një takim.
në datën 10, ndërsa orari i takimit do jetë ora 7, mund të vendos një orë caktuar, ndërsa këtu ora e fillimit takimit, ora përfundimtare, por orën, do më thënë takimi është 30 minutë, por orën mund të caktoj edhe vetë duke klikuar pikërisht të ky opcion, pra të ora përfundimtare, do të lë takimin prej një orë nga ora 7 dhe në orën 8. Është e qartë, po të ja pikërisht të schedule, në këtë rast, të se cili antar ose pjesar i grupit i ekipit do të vej pikërisht ky ora takimi, në adresat e tyre të e-mailit. Coping meeting, me njërët nga hapet një dritare njoftuse, your meeting is scheduled, pra takimi ytë për takimin në të ndullaj një orari caktuar, mund të ndash pikërisht të takim edhe me personat të tjerë, pra share the meeting invitation with others, pra ndaj këtë takim duke ftuar dhe personat të tjerë. Atëherë, këtu kemi, ja ku kemi të përshkruar pikërisht orarin e këtij takimi, data, si dhe ora, si dhe koha e zgjatjes së takimit, një orë, kemi edhe dy butona join, ku ti mund t'i gëzosh pikërisht takimin dhe copy invite, ku ti dërgon ftesë personave të tjerë. Te butoni me tre pika, ne kemi opsione për sa i përket editimit, mund të editojmë në këtë orar takimi, mund ta fshijmë ose mund të përcaktojmë opsionet e tjera të meeting options. Atëherë, themi se është ezaruar dhe kjo gjë, ndërsa përsa i përket opsioneve calls dhe files, calls pak a shumë veprohet në mënyrë të ngjashme me video calls, ndërsa të files kemi folur dhe në fillim të mësimit, këtu mund menaxhojmë të gjithë skedarët e mund menaxhojmë skedarët e grupeve dhe ekipeve. Miq të dashur, këtu po e ndërpresim këtë mësim, themi se kemi përshkruar pak a shumë të gjitha gjërat përsa i përket platformës Microsoft Teams. Unë shpresoj të kem qenë i qartë me këtë mësim për ju dhe ndihma ime të jetë dhe ndihma që kam dhënë për ju të jetë mjaft eficiente në punën me këtë platformë. Këtu pëndajemi, shpresoj që ju të ngelin të kënaqur nga ky mësim, miru takofshim në mësimet e tjera.